Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, us salatu, wa salamu ala Rasulillah. Allah në falenderojmë, i dërëmë salavatë të tonë a sallallahu aleyhi wa sallam, familjes, shokëve dhe gjitha tyre që ndjekën rrugën e ti. Mirë se të komi për në emisionin të uaj dhe tonë barjera. Sante do të trajtojmë një qështje mjaftë më nënësi. Si do mos kur kjetë parasysh pas një ciklit të trajtimeve dhe një horive të cilat i kemi marë. Si duhet të jetësohet dituria? A mi aftën vetëm dia, apo duhet të i bashkan gjitet dhe vepra? Kur është rëzikshme vepra pa dituri? Të gjitha këto dhe trajtime tjera, sante do t'i i bëjmë zbashku me bashkotarët ta në këtë rëtim, Halilin, Idrisin dhe Salihun. Mirë se vini, zotë është për bleftë. Hoxë, mirë, mas të ditëria është ka që rëndësishme. Atëherë, uh, që ka mund të nga për ditërinë, dhe pësë është ka që rëndësishme? Uh, pa se ne nga feja, uh, i marrim tërë trajtimet që feja i ka bë. Pra feja nuk është thjesht uh, shkputje ose veprime të shkputura ose veprime të cilat ne zgjedhim të marrim ato cilat dëshirojmë apo na servohen. Nga feja do të marrim çdo detaj, çdo trajtim, çdo mënyrë të komunikimit që feja ka bë me pjesëtarët e saj, pra me besimtarët, dhe në këtë rast një nga çështjet që e nxjerrim konkluz mjaftë të rëndësishme është ajo për cilën ndoshta në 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 pamjen e parë nuk thuhet dhe nuk është thënë. Mirë po, kuptohet nga vetë trajtimi që feja e ka bë Që se marrën fejnë fej në tënësi, me qka ka fillu feja? Pra, islami ka fillu me ajetin e par të cili, i cili i ka zbrit, pegamberit a lehi së e cili në shikim të par, neve mund edhe të nauduket, uh, po themi jo me vend. Do më thonë si, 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 si filim. Përshka këse jemi të folë për një islami cilë është madhështor, jemi të folë për komunikimin e par a qilët dhe tokës, jemi të folë për adresimin e par që Gjibrili, do më thonë, ja ka po pegamerit e alësëm, dhe umetit e ti, ndë shumë është më rëndësi me pa po nga ka filu. Po themi, me, me mendje dhe logikën tonë do të ishte falo, apo si shtylla kryesore e Islamit. ose besa, a, po shkak se kritë sa me kar për me besu, ose njësu Allahun, shkak se baza e Islamit është njësu Allahun, ose çortim për shirkun e, i cili është prezent dhe njerëzit e kanë deviju besimin e tyre. Po po themi ka pas shumë ë fillime ose formë të komunikimit që ka mujt me e bë, me e bë Xhibrili me pejgamberin e saj. Për zgjedhja e ajetit ledzo, një njëriju, i cilë një realisht nuk ka dit me ledzu, të regon për rëndësin e jash zakonshme që e ka, që e ka ledzimi, që e ka dituria. Dhe ju e dini që për të gjithë njerëz e tjerë, mos ledzimi, ledzimi ashtë e betë. Apo, në këtë rast për pegamenin asëm ka qenë vlerë. Përshka këse ma dje edhe ata cilët e, e, nuk i kanë besu pegamenin asëm, është që ditërështë. A që, që dhe janë përpjek më jam vesh pejgamberi të alësëm se ka ditë me ledzu. Dhe kjo është shumë interesante. Më, realisht ata i dashtë, apo, ishtë dashtë, po themi, në kritikat e tyre, ndaj pejgamberi të alësëm, dhe ndaj islamit me thonë qërëbe, një pejgamberi e keni pasë se ka ditë me ledzu, shkrim ledzim, apo. Për kunda zë ata kur nuk e kanë, nuk e kanë përdur ketë, sepse kjo pejgamberi të alësëm ja ka shtu vlerën, përshka këse shpalja që i ka ardhë, nuk ka qenë kopjim, asë nuk ka qenë mbledhe informacioneve nga të tjeret. Madje, dje, a njëri cili nuk ka ditë shkrim ledzim, ka ardhë me një liber i cili i ka sfidu dhe vazhdo të sfidoj edhe sët e kësaj dite, madje, dje, dhe mendimtartë dhe djetartë ma të më dhejnë botë. Nga se sfida mbetet e hapor, Allah subhanu vëtala, a të fëtu bisura, e jani me një sure të ngjashme me Kur'anin. Madje i ka sfidu ka thonë e jani me një ajet të vetëm. Dhe ai thon, kjo është madhështore. Vazhdon me mbet sfida. E jani me një ajet të vetëm, me një varg, një verset vetëm sipas Kur'anit, domthonë çu është Kur'ani. Pra, ky pejgamber, avdon, i Allahu subhanahu wa taala, i til Allahu xhalla shanu po jazbret ajetin e par i qara leza. Për me treguse komplet ajo që do të vijë pastaj. Pra, besimi, jurisprudenca, historia, rregullimi, përmisimi, çdo gjë që do të vijë pastaj vjen si rezultat i leximit dhe i dhe i dituris. Andaj dia ka këtë rëndësi dhe ka vlerën e patjetërsueshme. Madje Allahu subhanahu wa taala do të kulhel yesu alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Amë ndonë me bot para bart ata që dinë dhe ata që nuk dinë. Es po flasim për ajete dhe hadithe të shumta të cilat flasim për vlerën dhe rëndësinë dhe nevojën e njeriu për për detyri. Andaj Islami është fe e dijes, nga se ka filluar me dije. Islami është fe e dijes, nga se i ka ngrit dhe i ka vlerësuar njerëzit e dijes. Islami është fe e dijes, nga nga se pejgamberi sa më ka thonë, do për kërkusin e deturis. Yed umman fi samawati wal ard, bain lutje, bain dua çka kanë qe dhe çka kanë tok. Madje thot at al haytanu fi bahr. Edhe peshqit në ujë lutën për kërkusin e deturis. Bojnë doatë Allah subhanu wa tale për kërkusin e dituris, nërsa me lajket, të da e zhniahat e ha, i shtrojnë kraht e tyre në ndërim dhe në vlerësim të kërkusit të dijes. Ndër islami është feja madhështore, kësë është feja e dituris. Feja e cila e ka promovu dijen, feja e cila e ka nëzit dijen, ma dhe po, pës, e, nuk po flasëm për kohën tonë, që sot po themi e më tënë, uh, ka nërru situata, po flasëm për 1400 vjet më herët, 1500 vjet më herët, atëherë bota a që sot llogaritet bot bota e civilizuar në atë kohë ka qenë në humner, në të gjitha kuptimet e mundshme, qoftë në kuptimin e besimit, qoftë në, në kuptimin e organizimit shoqëror dhe social, qoftë në organizim ose po flasim për ndonjë përparim apo të thënë të tyre që ka qenë ndoshta jashtë gjë imagjinate, madje madje edhe shumë vite me vonë, domthonë bota i ka madje i ka djeg, a? Ata të cilët janë marrë me shkencë dhe me dije, kur për vnikun e kanë djeg. Dini domthonë, e kanë a me zjarë kanë djeg vetëm se ka ardhur me një mendim, me një mendim, me mendim shkencor. Apo të i cili ka kundërshtu mendimet, mendimet e ë do të besimeve, të besimeve të e, a, aktuale ose besimit të cilët ai ai ka përkit. Andaj Islami ka ardhur me të kundër të nësaj, ka orë më nëzitje, ma dhe sa kanë orë nëzitje, ja u lillë elbab, o i të zëtët e mendjes, le allekum të të fekërun, ndoshta do të mendoni dhe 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 feja është e ka ngrit, e ka vlerësu, ma dhe e ka botë të domazdashme, të domazdashme diturin, diturin e cila pa të shimë se do të silë dobi tja është zakonshme individit edhe shëqëris. Hoq, është shumë e kuptushme se nëse në njëri dënë, edhe nuk vepran mbetet prap i vdekur në atë aspektin kushtimesh me thonë, në mes dijes edhe veprimit, që ka më është me thonë, a ka munges të dijes që njerës nuk veprojnë, apo din nuk veprojnë për arsujet të saksimë? <të> <të> Realisht mes dijes dhe veprimit ishtë dasht në rëthana normale që të mosket shkvutje, të mosket të mosket të mosket, mosket distancë, përshkak se dija që në tek veprimi. Për ndryshe dituria e cila nuk të qënë të veprimi, mbetet e thot, Dhe mbetet e mangët, ma dje mbetet, mbetet një diqka e parënseshme, e cila nuk krynë, nuk krynë punë. Nëse flasim për gjendën aktuale, sot, mund themi se edhe në aspektin, edhe në aspektin fetar, aspektin e njëhurive fetare, po flasim si popull, asë njëherë nuk kemi qenë ma mirë. Në aspektin e njëhurive, në aspektin e, e, e dijes, qofë në aspektin e mundësive të dituris, po dhe në qofë aspektin, edhe në aspektin e të prekjes edhe të, të takimit me ata të cilët kanë ledzu dhe kanë njëhuri. Në ndryshëm një aftën këthim pak mrapa, rapa, uh, po flasëm po flasëm për vitet shumëta, po flasëm për një distancë shumë shkurt kohore, kur uh, ka qenë vështirë ta gjesh një ilmi hal. Do të dëgjojmë shqipe. nëse kthehem pak dhe secili kthehemi në për po themi në për fshatrat, në për vendbanimet tona, i pyesim prindrit tan, i pyesim të afërmit ton, do të shohim se, a po ka qenë vështirë, do mund ta hasësh një ilmi hal, i cili ka fol për bazat e fesë, ka fol për njohuritë themelore të, të fesë. Ndërsa s'po flasim për Kur'anin, i cili domon me vështirësi të jashtëzakonshme është gjendje për kthemin Kur'anit në gjuhën në gjuhën shqipe. Do ka ka qenë mungesë e arsyeshme. Do ne duhet t'i falenderojmë do të thonë pafundësisht dhe duhet mos i harrojmë në du në dua të lutjet tona hoxhallar tan, të, të cilët uh, me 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 sakrificë të madhe kanë bajt uh, kanë bajt do të thonë fen dhe kanë arrit me cilë, gjenerat pas gjenerate deri tek ne me vështirësitë të mëdha. Un kam pas fatin dhe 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 dhe, dhe nderin takoj disa prej ozëllarëve, domthonë të vjetër, të moshuar, të cilët tashmë kanë ndruar jetë dhe kanë vdekë, do zotin e madh të shpërblej, në çës sa ata domthonë i i i që që bisedu me ta dhe të kanë tregu uh, domthonë mungesën e, e e mundësive tyre për dituri, domthonë uh, u konë e jashtëzakonshme, pastaj presioni i madh, pastaj uh, ë do ndikimi i madh që ka qenë i pushtetit të kështu më do ka qenë pothuajse gjendje jashtëzakonshme pse po i përmendit të gjitha këto po i përmendni për shkak se sot uh, do një iri i cili do të ozo do të informohet sado është i zhytur në mundësitë e e e e, e dijes edhe të informimit do të thënë dhe ndoshta ndoshta këto mundësitë të shumta të dijes, e qoftë të nxoni sas dijes, të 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 mundësitë se, se se komunikimit me xhollar dhe me njerëz të dijes, ndoshta në një formë edhe i kallastu shumë të rrit të cilët nuk kanë shumë interes në të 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 mësojnë ose të informohen ose të ngrisin dijen e e tyre. Andaj mund të themi se në aspektin e ë uh, mundësisë së dijes, sot është gjendja jashtëzakonisht e mirë. Pra mundësit janë të jashtëzakonshëm, të jashtëzakonshme. ë uh, a mbetet pastaj një sfit shumë e madhe e, e jetësimit të dijes të asoj që ne kemi mundësi sot me mësu, të asoj që nësë sot kemi mundësi me lezu, uh, sot janë për këthi libra, apo të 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 janë libra bazë, libra voluminës, libra, libra të cilat të përbëjnë, përbëjnë një thesar të jarë zakonë shumë në, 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 në literaturën islamë dhe në, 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 në mundësin e informimit të durët nga tefsiri, nga hadithi, nga nga historia e, e pegamerve, nga historia e djetarve të ndryshëm, pasta edhe libra të cilat flasën për regula konkrete, qoftë libra të cilat kanë dëmonë shajat të, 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 ose ka, ka, përmbajnë bazat të rëndësishme, qoftë akide, qoftë fiku të çotës të kështu me radhë. Pra mundësia është e jashtëzakonshme. Pra ana mbetet pastaj neve pjesa e dytë, pjesa tjetër, pjesa e e, e nevojës së jetësimit të kësaj dije që të mos mbesim në në ato kategori që Zoti ka përshkruar uh, në në, fund, në fundin e surës Fatiha, të siç e kemi përmendë edhe në në misionat e kaluara, ku do të në fundi surës Fatiha ku ne në vazhdimsi e lutim Allahun subhanahu wa taala madje çdo recitat të namazit, që të na nga dy kategoritë njerëzve. shumë është më rëndësi me ditë çfarë kategorish janë ata. Pse ne duhet ta lutim Allahun ose pse na ka mësua Allahu që ta lutim ata që të na mbrojnë nga këto dy kategori. Të mos na bëjë si ata. Kush janë ata? Janë dy kategori. Nga al-maghdubi alayhim wa al-dallin. Al-maghdubi alayhim janë ata të cilët e kanë tërheq hidhrimin e Zotit ndaj tyre. Dhe çdo kush që ë, do të thonë i përshtatet atyre ose bëhet se ata hidhrimi i Zotit do të jetë mbi ta. Kush janë ata? Ata të cilët kanë një huri, por kanë dituri, më po nuk, nuk veprojnë me dijen e tyre. Atë shumë është rrezikshme. Për atë arsye ka shkuën njëri nga do të thon nga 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 sahabët, ka shkuar tek Aisha radhiyallahu anha dhe ka kërkuar dije, ha? ë do të thon Allahu Zubairi ka masiku ka thon ça ke bën me dijen që e ke mësu? Po, do të a, a, ke vepruar? Ai do të ketë çudi që që e ke mësu. Ka thon po, Se thënë të na, po ka pak po, ka pak ju Ka thënë, la, te këthur, hoqë e gjullaj, ali, mos i shta argumentet e zotët këndër teje. Kjo nuk është nëzitje për mos me lezu, por është në nëzitje për me vepru ato cilë në kimi, ato cilë në kimi mësu. Andaj duhet të vlerësohet dhja. Lëzër, po unë ju kësha, ju kësha bo thirja, po thënë, juve dhe gjitha ta cilë në ndëgjojnë. Në qoftë se ne e vlerësojmë dhjen, sepse zotë e ka vlerësojmë ne kemi me vlerësu pastaj edhe ata cilët na kanë ofruar dije. Do sepse Ali radiallahu anhu thotë, do të thënë, o Aicem, do të thonë sipas disa transmetime, Aicem më mëson një shkruan, më bën arab i tij. Do të thonë, para mendo es para mendo vlerë dhe rëndësinë e hoxhallar dhe dietarëve dhe të të të, të cilët na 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 mësojnë dijen madje madje apo sot kërkush nga trit në raport me dijen a nuk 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 ka nevojë apo thon madje nuk e ka të vështirë apo thon nga se mundësit i ka të hapura do të thon mirë po sa so e vlerësojmë këtë dije sa so e vlerësojmë madje ata të cilët na e këtë dije do thon dhe sepse kjo është ngushtë e lidhur vlerësimi i dijes që na e barrim do të na shtyjë në jetësimin e saj pastaj në njëën e saj se një pasuri të madhe dhe pastaj kur ti e kupton një hadith të madh apo kupton se është shumë i rëndësishëm e vlerëson ato që ta ka dhënë ty pastaj dhimbet me e dhimbet pastaj me e, mos me vepru. Për ta thyer sot un po e përmend këtë kët para se më dal ndoshta tek ajo komplet tek veprimi për shkak se një nga a dhe arsyet kryesore të distancës tonë mes dijes dhe veprimit është mos vlerësimi i dijes. Ma di mos dërstime dhe i hoqëlarve dhe djetarve cilet na, pëtën. E pas taj si ndërshkim, i kësojt zotën nuk na mundësën me punu me dijen që e kemë. Përshka që sot e kemë e letësit madhe. Tash para më ndoni përshka, më lëvlezër, pëtën. Para më ndoni gjënatat e hershme, dhe të përpjekit dhe mundin e tyre për me kërku dijen, pëtën. Kanë bo kilometra, së po flasëm me mjetët tona të utimit, po kanë bo me cindra, mija kilometra me vështirësi të mëdha, madje shumë prej tyre më kanë sakrifikuar deri në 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 në, në, në skajshmëri për me kërkuar një hadith. Për me kërkuar një hadith, do të thonë, sepse ka thonë pejgamberi sa më kësisoi, do të thonë. Dhe para mendon nëse njeriu mundohet shumë për çat hadith. A ka mundësi me harru A ja, po tani, a ka mundsi pastaj mos mi vepru? Jo, pse na sot apo tani, pse pse sot de hap, domthon, telefonin dhe kimë 10 ra hadithe, kimë 100 ra hadithe, 100 trajtime shkencore që i bën Allahu, çoft çështjeve aktuale, çoft çështjeve çoft bashkimit të shkencës me dijen, me aktualitetin, me çështjet familjare, me çështjet sociale, domthon trajtime të pafundme që kem. Amo lehtësia e madhe jona për më ndëgju dhe për më lexu na bën çe mos më vlerësu pasaj, po tani. Andaj, feja domthon na kamsuqe, domthon ajo që, no, që ndëgjohet Dhe ajo që uh, duhet të jetësohet, do të thotë Për ndryshe, domthonë Allah subhanahu wa taala na ka mësuar shembullin e atyre, apo thënë, me thel me thel ulldhina humul tawrat, thumma la thumma lam yahmiluha. Po shembulli atyre, të cilët e kanë bar të vratin, do e kanë mësuar të vratin dhe s'kan punu me ta. Apo është sikur na shembulli i Shambulli i ngomarit, thëtë Allah Subhanahu wa ta'la. Jahmilu asfara. Uh, Don se çe i bart librat mbi kurrizën e vet. Don e mundet me bërt librat apo mbi kurriz. Amo ai ai bën dobi diçka. Ja si bën dobi afta. Si është e ka informacionin e dijes, don. Mundet apo don a do so sa ka di të që i, i ja lecën aty na mos mulo. Amo mbetet, mbetet afta. Ose apo me kët e të kuën tonë bashkohore, ose, ose asot, ato që neve së nafruat, sot kompjutera telefonat tonë, sot kanë kan një huri, apo, për mbojnë dhe vete, dje që ndoshtë asë as një njeri nuk i ka, a më mbetet, i ngurt. Pse? Sepse, s'ka veprem, a pëtën. Andaj, a ke po një telefon, a pëtën të dalë të shku të i bo mirë njanit, a të ja i aqel derin dikuj, a të i ndihmu dikuj, të i dhonu vëzim dikuj, ja, a pëtën. Sepse, mbetet, dituria thotë, mbetet informacion, përten. Mirë po a informacion në qovë se nuk shëndrohet në vej për në pun, a imbetet i mbetet i mbetet i pa dobesh, ma dje, ma dje, në shumë, shumë, shumë rasta, po në këtë rast, në rast me njëriun, dhe të mbetet argument kunder ti. Dhe të mbetet argument kunder ti. Nga se, Allah subhanu, nga ka të regu, dhe mund, për nga për Kur'anin, se Kur'ani, dhe të është hodgjet u lek, e u alik. Kur'ani, ose është argument për ty, ose është argument kunder teje. E baza e gjithë dhe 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 e cila ose do të jetë argument për ty, për në qofë ke vepru dhe qofë se ke, ke jetësu dhe ke praktiku, ose do të jetë argument kunder, qofë se nuk e kemi jetësu dhe nuk e kemi vepru, nuk e kemi punu ato. Hoqë, për me qenë diturija efektive, a do përmi me posë një, një plan program për uh, mësimin e saj, që me konë ma, uh, ma... të Në, përgjët... në që se flasëm për dijen fetarën në këtë rast, konkretisht, për shkak se aty jemi domthonë jemi të fokusuar, po flasim për dijen fetare, nga se jemi të fol adresimi i jonë ose problemi jonë kryesor është se këto kjo detyri e madhe që është prezente, po nuk as duke nuk është duke u, duke u prek veprimi i saj, apo për shkak se nuk ka është një lloj disbalanci i madh mes dijes së madhe dhe veprimit të pakt. Pra jemi të fol çysh me arrit, po thënë, sidomos të, të trit dhe mos të besimtar, do të thënë. Qysh më arrit ata më kanë më të mirë, do të thënë. Sepse këtu po flasim, nuk po flasim po vetëm në aspektin e adhurimit, po flasim edhe në aspektin e shkencës pastaj. Po flasim në aspektin e veprimit, po flasim në aspektin e në aspektin e e e, e po flasim në aspekte të ndryshme sociale, do të Dhe dia që ne kemi marr, duhet na bëj më të mirë duhet njerëzit të shohin një besimtar i cili po themi apo thon kushtimisht i kanë i, e, e për ligjërata, prezanton në për dersë, e ka e ka mbush e ka mbush me kteben e tij, librarinë e tij në shpe ka mbushë me libra apo thon. Amo ku është veprimi i ti? tij? Ku janë domosieljet e tij? Ku është morali i tij? Ku është edukata e tij? Ku është saktësia e tij? Ku është procesiteti i ti? tij? A ku është korrekcia ti? e tij? Apo ne kë nuk bën të ndodh. nuk bën të apo thon. Andaj do mos zdoshmëresh këtu kemi dikon një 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 po themi në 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 shkorie dikon kemi një problem dikon kemi dikon po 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 na ik dikon si thonë apo po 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 ik dikon ajo ajo di dikon po po tretë do nuk pa rin me me deportuar atje ku duhet apo thën. Andaj sigurisht njerë janë ndoshta nga problematikat. E pikërisht kësaj është ë mosërenditja e prioriteteve në dituri në anë face apo thën që ta dim tën, se cila është fe, cila është deturia domosdoshme në ana fes. Për ka duhet më anis apo Për ta shtyë që shiqë, uh, krejt djetartë, filimin e librave të fes e kanë fillu me një hadithë. Jo rastështë e kanë fillu, apëtën. Për me nga të regu se, komplet libri që vjen pastaj dhe komplet dhja që vjen nuk do të ketë mundësi, të ketë dobi në qësë nuk është këj hadith Në qësë nuk është prezent këj hadith Cilë është këj hadith Inë me lë amalu bin vepra vlerësohen sipas njëjtit. Do të thotë, pastaj se pse pse mësojmë na? Pse lexojmë? Apo do të thotë, a ka mundësi që njëti kur jemi të o për lexim, do të thotë, pra ta do të renditja, prioriteti kryesor në anë dijes duhet të jetë njëti. Do të thotë, pse po lexojmë? Pse po mësojmë? Do të thotë, pse i pse i ke blegje ato libra? Çka po dën me arrit me këta ato libra? Po do të thotë. Andaj njëti është i domosdoshëm. Nga mungesa e njëtit do të shkaktoj Po, grumbullim të informacionit, papas pastaj mekanizëm i cili do të shndron ato në vepra në punë, njëjtë është ai cili ti thën të shndron punë, i përkthen në punë, Për të arsye ka vopë jamë sa në hadith, shumë interesant u kupton. Ka thën men ta'alleme le ilm, ai cili mëson di turin. më lexon, më son, prezanton. Po, po flasim për dijen fetale. Amo qëllimi i tina është, ha, më bë konkurrencë dietareve. Apo, ka plët, apo të në që ledzojnë, a mo dhjen e ka për debatën në, për, në fër, prefer Facebooka, ose dhjen e tine e ka për uh, me përdor kartonin, apo pëtën, me përdor kartonin e koqë, ti e bidat ti e gjënaqar, ti nuk, ti ke deviju, ti ke ti nuk je të izbatu, apo, me argumentet fletaj, apo pëtën, me, me dhjet flet, apo pëtën, thjesht, diturin e ka marrë thot, me u bëk konkurencë djetarve, me e logarit vetën e ti nga, dietar nga njerëzit e dijes, qoftë me xhliset e tij, qoftë apo thën. Ose thot, ju marr i bëhet në sufaha, po thën, në far me më u bë, më, po themi apo thën, me shit ha? Ha? Njerëzve të shkret, apo aty në që nuk din. Ha? Me nënçmu ata dhe më tregu se unë jam mbi juve. Pa më ndok, po Këtë shumë interesant, po thën. Për ndyshe, njëri amer, dhije, a merë dje, po pëtën, në qofë se nuk e ka njëtën e sinqert, nuk del jashtë këtyn në dy gjanave. Ose më konsideru vetën son jam i shkollës intelektuale apo thënë dietare që unë tash e kam të drejtën me fulë dhe me dhomë mendime, pa keni pallas pa di apo sot. Sot është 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 për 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 keqardhje, është për gjuna. Po thon, shumë është për gjuna, po thon, për keqardhje është ë liria që shumë nga besimtarët ja kanë dhënë vetë ty në, në trajtimin e meseleve të caktuara, çështjeve të caktuara, problematikave të caktuara, hojë apo po të them për shemb, do të thënë nuk e, e shep bajegit të pa të kalushëm, apo të trajtimin që që ja bojnë njerëzit e thjeshtë, apo të Po fjaltë tash të këtë shtesën, gjeomat e besimtar të praktikues. kanë të drejten e e, e vlerësimit madje edhe të çështjeve problematika me sele globale. Abo, tën, kjo është problem, abo, tën, ose tallja dhe nënçmimi i atyre që nuk dinë. Në momentin që hen aftën e, përdor terminologjinë e caktuar, e përdor hadithe të caktuara, ajete të caktuara, aftën një uri të caktuar që ka marrë, se tash përmes tyre aftën ata që vetë mbesin aftën. Ça po thot kjo vëlla? Të ai lëmi kë. A më thot pejgamberi sa ai cili ka kërku dijen me këto dy njëte. Nuk ka me një erë në xhenetit. Sepse dija nuk është për këto, s'ka për këtë punë. Dija ka me praktikuar aftën. Dija ka me e me praktiku. Andaj, njëti është i do mëzda shumë, në momentin që është njëti, më të Pastaj dietar ti kanë ndit pa dyshim rregulla apo të caktuar apo të ndjes. Për ata është shumë interesant apo të fetare e, është është e detajzuar se si duhet kërkuat. Është e detajzuar, në të kalumen nuk kur kanë shku trit fëmia apo kur kanë shku në kërkimin e dijes. kanë shku për shembull apo të tek tek hadithi, ka ka ardh me shku me kërku shkencën e hadithet. ka thon ti a ke kry punën me Kur'an? Ka thon ju, jo. do kthau te Kur'ani. Kry kry Kur'anin, pastaj hadhja te hadithet. Kan shku te tefsiri, ka thon a ke kry hadithet? Baza. Ka thon kryet hadithet, pastaj hadhja te tefsiri. Ja, po ton, sot për shembull sot na hapton pa dit Kur'an, pa dit hadith. Pa post rige, obten, mera, obten, të pas një rrugë, po thën, shkon e merr aftë në një, një shkencë atë të caktuar, po thën, e pastaj një shkputje të caktuar, e pastaj një trajtim caktume, obten, të caktuar, po thën. Ti ke po përshëm se do mos po flas për ata cilë të cilët fatkeqësisht kanë domon devijime të caktuara në këtë dia, po thën. i e, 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 trajtojnë çështet, po thën, çështet e thella atje, po të cilë besa si, po thën, shambujt e, e, e aty në tan jetën. janis më marr me dije, nuk ju vjen ani me me mësua më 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 të shkenca suverane apo tan, sepse ka renditje kjo punë apo tan. Andaj renditja prioritetet në dia apo tan. Fillimisht çështja e besimit, pastaj çështja e uh, hadithit, pastaj çështja apo tan, më nana, pastaj brenda çështjes të besimit, ku duhet më anis, ku duhet më përfundu, cilën duhet më marr parën, ku duhet më shku te dytë, a kështu më radh. Këto janë të domosdoshme për vllaznin apo tan, sepse kësisojna ka dia tena. Kësisoj ka ardh, feja tena apo tan. Pra tash edhe në shkencat tjera ti e renditje, Jo nuk ka mundësi ti nxonca në klasë parë me ju me ju me ju shpjegua po për shkak të problematika të fakultetit po zon të matematikës ose po në klasë parë ja nisin që shkruhet shkruajnë ne a numri ne apo në gjuhë apo tani atje që shkruhet shkruajnë a po sot të naptën e njëjta a më me mush ata të cilët duhet më mësu që duhet më shkruajt numri ne ata i, i të marr me ekuacione atje dhe i të marr me a me me me, me thu sa me, me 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 ka 2 3 të panjohura domethënë e thëllimi në këto të panjohura domethënë ata i bën të panjohur domethënë në ditën e gjykimit ndarë këtë dënia ka mundësi mo bë bon, mo bon bë të njohur për shkak të tendencës së tyre të përsistës ama jo sesa i para zotëve në para zotëve do të jenë do të jenë të shtumë andaj është kjo është kjo problematike domethënë njëti është i domozhshëm njëti pastaj na mson sepse Allah subhanahu wa taala thot uttaqulla wa yuallimukum Allah. Keni frikë Allahut. Allahu ju mëson. Ai që ka një jetë, do të thënë. Për atë arsye, është e çuditshme. Do po puna në terren na ka mësuar që ë uh, njerëz cilët, do të thënë, i ki më pak që punojnë. Po flasim në aspektin e punëve fetare të angazhimit fetar, i ki njerëz që nuk i kanë një rit një një rit e themelore, do të thënë. Një rit themelore nuk e kanë, për shkak se një rit themelore doin punë. Unë po të tregoj vetëm një shembull, do të thënë një herë me një me një me një tri, ë uh, dhe po i hap pa para meje disa çështje të më dhaja, Besa çështje problematika të tumetit. Po thon, po flas problematika të tumetit. Po thon. Edhe unë do të më thash mirë, thash çesoj temat që ti po e hap, po thon, tash i vjerani. thash, apo para para kështash unë po duhet të orientu, thash ti thash, me filanin, Tash kemi mësu shkronjat e Koranit. Allahu tan. Kur ti klysh shkronjat e Koranit, të mësohesh me lexim Kur'an, tash hajde. unë tash kemi me debatu edhe kemi me diskutuar çito praktika. Ka shku dhe a dini deri ku kam rri me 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 me, me përparimin e tij shkencor të shkruajë alef veç. Veç e livin e ka kryju Allahu Edhe e ka praktikë më kono kumarr më at pun. A me ba, me i pa postimet e ti në Facebook, a, ti thu kë, për të prej akademikve, edhe prej qeshtja, prej njëzva, për të cilët, atje i ka, i ka, për në, i ka lidhet në për, në për kritë, për themi, shtetet, shtetet islamet, arve që edhe një dy tri puni kanë me tina, dhe kë e bani, e bani shlirimin e, e kompleto Kjo është problematike madhe, për të Po vlasën për brenda, brenda, brenda rejtit, për të Njëti pastaj, na shkakton ose fokusim të çështjeve të cilat nuk janë prioritet, apo ton ose mungesa e njëjtit na shtyn edhe tek ë vullneti për më mësu, sepse nuk ka vullnet caktuar për më për më mësu, madje edhe më mësu ato punët se vepra do të shndrimin e asoj diturie në në praktik edhe në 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 jetën tonë. Andaj ë uh, do duke u fokusuar do mund komplet për me për me rumbullaksu këtë problemi kryesor i mosveprimit Dhe mund, që është brenda si do të thonë çrregullimi i brendshëm është ai fillon tek njëti. Sikur njëti është i pasur, pastaj njeriu do të orientohet dhe do të hulumtoj në mësimin e asaj që është e duhur dhe ajo pastaj do ta do t'ja mësoj veprimin dhe praktikimin, praktikimin e saj. Nëse nuk keni diçka, për momentin e shkojmë në një pauzë të shkurt. Të do shumë shikua së rikëthem në pjesën e dytë të emisionit barjera në trajtimin e dituris dhe veprës, dhe mund dalimit ose nevojes së veprimit me ata e cila ashtë të mësu dhe mësimi karshi veprës. Hoqë, unë e të i këtu sa kuptova, me nëzirë si formulim të përgjëshëm, E, a po thuti që do është me mësu edhe një kusisht me, me, me praktiku, dhe me thonë me shku në mënyrë proporcionale, jo veç me mësu, me mësu, me mësu, pas taj praktikës kur ti vjenë rani ose në citata caktume. Në, si formulimi i përgjithë shumë, mos me ngarku vetën ma shumë me një hori, jo me praktikë, apo... Kë mbetët si regulli përgjithë shumë, pa dushim, kë regulli përgjithë shumë betët kë, dhe kjo është baza, që njeriu të praktikoj ata cilën e kam mësu. Përshkak se, Uh, ne kemi edhe shembuj konkret, shembuj nga sahabët, shembuj nga njerëzit më të veçantë dhe më të dalluar që kanë ecë mbi uh, këtë tokë, pas pejgamberit të Allahut subhanahu wa taala, po zëm ka qenë Abu Bekr dhe Omeri të cilët uh, kanë ardhur në transmetime me me vite të tëra kanë uh, do janë vonu, ha, uh, me emsu një sure të Kuranit. Për shkak se ata e kanë mësuar një ajet dhe e kanë jetsuar dhe e kanë praktiku. Për shamu, po ku lu li nësi husna dhe thuaju ju njerëzve fjalë të mira. Kjo është një huria, po. Oshtë urdhen, po thotë zotë i thua njerëzve fjalë të mira. Dhe ne mund të, mund të është me kaqë. Apo ata kanë me e praktiku dhe me e cu dhe kanë dalë dhe në vazhdimësi njerëzve u kanë folë fjalë të mira. Apo. Ose, uh, dhe mund, ajeti, uh, wa qimu salat, wa atu zeka, falë namazin, dhe jepë zëqatin. Ka shkuar dhe ka fal namazin dhe ka dhënë zakatin. Po. Ande ka qenë një prej nga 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 dietarët e hershëm kur ka e, kur e ka shpjeguar domon një libër, një kapitull e ka e kalon, Nuk e ka shpjeguar. Dhe në fund të librit pastaj flasën për uh, kohë hershme e kanë thonë po e pse kët kapitull nuk e nuk e ke shpjeguar? Do nuk, nuk na mësove, ka nga se nuk e pa ta praktikuar vetë. kam shkuar kom praktikuar, pastaj po kam su edhe pa kam edhe, edhe juve. Ndaj, sigurisht se kjo mbetët baza përgjeshme, do unë marja e një horive duhet jetë, do në përputhje me, me veprimin. Me gjithë se, ka momente dhe ka ku kur njëri u merë informacione uh, për dje e caktuar e cila nuk kërkuat për momentin. Apo, për shamun, njëri mund të mësoj kapitullën e haqjit, po e zemë, dhe mund të mësoj uh, për haqjin, ndoshta në momenti ku nuk është ku a haqjit. Apo, Do të kë nuk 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 do të thotë që ju të thotë jo prit. A ose për shembull uh, po mund të mësoj për uh, sjellën ndaj fëmijëve, uh, ande po martu. Kë nuk, nuk nuk, e pengon ose nuk duhet të jetë pengesë të thotë jo valla. Ose për shembull rregulla të caktuara, cilat për momentin. Mirë, po po flasim si në mënyrë gjenerale, do të mësimi i cilën njeriu e merr. A djori cilat i merr duhet të bëj përpjekje të shpejtë që ta zbatoj dhe ta praktikoj. Ma dje, në këtë rast për shamë kemi shumë shamuj, ku në flasin, me të thotë më lëkaimi, distanca me zdijes dhe veprimit duhet jetë shumë e shkurt. Përshkak se branda futet pastaj, shejtani dhe futen matematikat të ndryshme të jetës, të cilat ja pamundsoj njeriu veprimin e asaj që e ka mësuar. Edhe andaj kemi disa shembuj, domthonë edhe në kohën kohën tonë, njëri ka treguar se kur po mendoj hoxha ka fol në xhami për vlerën e sadakas dhe u ka prezantuar aty në një projekt ë njëri nga ata që kanë qenë prezant do duke qenë i freskët me ato që lenë kanë dëgju shpërblimet i kanë dhënë para vetës, shumë fishimi i sevapeve a uh, e Zotit ajo ajo uh, ose ajo hija që do të vendoset aty në cilat sadaka do të bëhet hije ditën e gjykimit për ata të cilët e dhanë e kështu me radh, thotë e bën në jetë me i dhan 5000 euro. Do ka treguaj për veten e tij. Thotë e kreu domonda e përfundon hoxha hutben dhe fillon namazi. Tu fal, a tu mendu. Po e kam edhe një projekt, e kam edhe një punë. hajë thotë se 4000 ballësh mjaftojnë. Thotë, këto më domo farzën, apo thon, fillu me val sunetin, do të, të shkojshin të më kujtu gjara të tjera. Po, tha i thash vetes, hajtë 3000 mjaftojn. Ha? Pastaj du të, të dal për xhamie, tu pa diçka, tu mendu diçka, hajtë 2000, hajtë 1000, a, ha? duke duke ezbrit, uh, shumen, të shht, të të shpia, e zbrit ë uh, kur shkon të sh të shtëpia e thirr do të gruan e ti, do të, të i gru do të më do të më hodh nga kati 2 500 euro E që ditë që me thotë, po, e ja thot në altë merë, në barë pëse me, me pas nevojë me ti me ti huën nga kati dytë. thot kam frikë se dheri sa të vija tje, shëjtoni më silë halat di po të në para vetës asë as, ato nuk i, nuk i dha. Po, Ndë e distanca me zdijes dhe veprimi duhet jetë shumë e shpejt, Për ndryshe, harrohet, ftofet informacioni do në aspektin e e e emocioneve në aspektin e gatishmërisë për ta për ta vepruar. Andaj pesimtari duhet të bëj në, në do, do sidomos punë që janë domos jan të domosdoshme, detyrat që janë të kohës. Për shkak të njeriu e, e ka obligim të zë zëqatin mëson për zëqatën ai ah, çdo të, apo të duhet të jetë më një herë veprimi i veprimi saj. Mëson për shembull për po zan për, për mës, e mëson se veprat e njerëzit. Po marrim shembull, e mëson se vepra e njerëzit ha, ngritet Allah subhanahu wa taala ditën e han dhe ditën e ditën e ajt. Kështu na ka mësuar ja sa veprat tona ngriten te Allah ditën e han dhe ditën e ajt. Të gjitha veprat ngriten te Allah përveç në dy persona. Kush janë ata? Ata të cilët ha nuk flasin me zveti, kanë shkëput raportet me styne. Kjo është po. kjo dituri? Tash njeriu çfarë duhet bëj? Momenti që mëson kët dhe e din që ka dikan, apo don, që Dhe e pengon, a nuk bandë të tavanoj e zbatimin e saj, duhet të nëzitoj që ti kërkoj fali ose të pajtojt me të kështu më që ta hjeket pënges në pranimin e veprave, veprave të ti. Andaj, e, pa të se veprimi dhe, dhe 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 veprimi duhet tjenë të domozdashme përvesh në raste ku Uh, do mund uh, të nxënje se dijes për shembull, sidomos ata që po, po e zën për shembull, nxënësit në fakultet ose njerëzit që mësojnë dije, që mësojnë dije në grumbulluar, sigurisht se u pa mundësuat aty veprimi me këtë ato që ne mësojnë, mirë po mbetet pastaj si projekt i veprimi i secilës prej prej diturive. Ë uh, mirë gusti për mëna morën e dijes dhe veprimi e dijes, cili rezultati final i kësaj dije për shembull. Rezultati final i diturisë është mahnetës dhe dhe mënë këtë dunja e silë të këtë një rezultat shumë i madhë. E ajo është, Allah subhanu wa ta'la thot, inna ma jekhshë min ibadihi el ulema. Pra friken zotit nga rabrit e ti i ja kanë ata të cilët janë të dishëm. Apo i bie, njerëzit e dishëm e kanë friken në zotit. Po flasim këtu atë frikën e të merrit dhe të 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 të, të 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 të, po flasim për kulmin e raporteve që duhet të me mes robëve Zotit. Andaj ai i cili arrin ta ket frikën e Zotit. Ai ka arrit me e shiu ëmbëlsinë e imanit. Ai ka arrit me e shiu ëmbëlsinë e adhurimit. Ai punë dhe veprat e tij do të jenë në përputhje me ato që Zoti ka thënë në Kur'an. Ai do të jetë do të ndjej sigurin dhe rahatin këtë botë, para se të ndjej sigurin dhe rahatin në botën, në botën tjetër. Andaj, e, besimtari duhet gjithë sëse të meret me dhije, shtu që shka thonë imam Shafiu, a, a i cili dënë këtë dunja, le të me dhije, ai i cili dënë botën tjetër, le të me dhije, a i cili dënë edhe botën tjetër, edhe këtë dunja, përse li le të me dhije. Pra, rezultati i dituris është praktikimi i Kur'anit, praktikimi i mësimeve të pejgamberit E arritja më e madhe e një njeriu këtë botë është praktikimi i Kur'anit dhe praktikimi i mësimeve të pejgamberit alayhi salatu wasalam, nga se njeriu më i dashur te Allah, subhanahu wa taala, njeriu më model për njerëzimin, njeriu që lin Allahu ka qenë shembull për neve kur është përshkruar nga Aisha radhiyallahu anha ka thonë, el Kur'an jemshi alen ardhë. Për ka qenë Kur'an që qe ka ecë në tokë. Kushe ja ka mësu këta? Dija. Por rezultat i krejtë saj është, e, i dijes por ashtë praktikimi dhe jetësimi i krejtë kësajt të cilën u falë fal dheri me tani. Pujgjë, cilat janë pasurjat e veprimeve nga mungesa e dijes, shpesh bojna veprime, për ma shta nuk i bojna njërë matë mjërë të mëndshme për shkakte mungeses e njëhurive që i kemi. Lejthitja, pa është dëvimi, Uh, e pse do mos në në omdhe në rrafshin fetar. ë uh, me që po flasim tek njohurit fetare dhe tek veprimet e uh, veprimet vë, fetare, sepse kjo nuk nën në kupton se jemi të fol vetëm për veprimet fetare, po flasim edhe për të gjitha veprimet jashtë asaj, të diturizat e njohurive të përgjithshme. Por nëse janë të orientuara në bazë të këtyre kuptimeve, ato do gjithese, gjithese të jenë gjithsesi në të të mbara dhe do të jenë të do të jenë të të domon të orientuara të drejtuara drejt. Uh, dituria, veprimi pa dituri, në aspektin fetar është i refuzuar. I refuzuar. Nga se, uh, feja ka ardhë e kompletuar. Në madje Zotë të Gjellëshan në ka thonë Kur'an, e ljo me e këmeltu i lekum dinekum, sa dua kam plëcu fejn, dhe plëcimi fejnë në në kuptën, plëcimin e gjdo orientimin dhe mësimin e gjdo veprimi që ne kemi me bënë këtë dunja. Kështu që nuk imbetet njëri u të hapsirë, e, e hulumtimit edhe e gjurmimit të ndonjë veprimi branda fetar pa njëri për shkak se nuk ka. Me ta sy e thotë Imam Aliku, thot ai i cili vepron diçka branda fes. ë në ato që nuk është ve. Do të thonë, thot ai vetë se ka pretenduar se pejgamberi alsam e ka mashtruar shpallën dhe nuk e ka nuk e ka nuk e ka, ka, ka përcjell si duhet. Për shkak se nuk ka mundsi pejgamberi alsam me pas diçka të dobishme dhe të mirë dhe pejgamberi sa mos më na tregu, apo? Andaj gjithçka që na duhet është prezant. Nuk mbetet hapësirë. Pra nuk ka mundësi me punu diçka ë uh, të mirë dhe të dobishme për njeriu, madje edhe për shoqërinë nëse nuk është nuk ka nuk është në fe, ose në aspekt domon në ka bazën direkte ose indirekte bazë të kuptimeve të kuptimeve të përgjithshme. Andaj sidomos në aspekt të adhurimit, në aspektin e adhurimit, në aspektin e rrugtimit tonë për të Zoti, të gjitha janë të plotësuara dhe nuk mbetet hapësirë e manovrimit, po themi ose të, të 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 aventurave, të kërkimit të ndonjë punës ose ndonjë veprimi i cili do, nashpje, do nashpje të na shpie, do të na shpie tek Zoti. Pra, veprimi pa detyri është i refuzuar gjithsesi, siç kanë thënë domosë, domosë në raport me Kur'anin, ai që flet për Kur'anin pa detyri, edhe nëse e ja ka qellu, ai ka ai vetë se ka vetë se ka gabuar. Ka. Lutem Zotin e Madh na mëson të jemi praktikues soj, jemi, e, të asaj që mësojmë dhe të jemi fillimisht kërkues të dijes e pastaj edhe praktikues të saj. Hoc cilë të dashur më kanë burimi kryesor për diturin ton, diturin islame, për neve si xhamat. Do të them ë që mësë me, mës me, me kalunin i shkallë që nuk mune me absorbu në diturit pejt djetarve të mëdhaj, për shemull. Po, baza editoris, e diturisë, dhe më më në dhe Suneti, pa dëshem, dhe fjallë e djetarëve, o lemave, tu fillu prej sahabeve dheri tek, dheri tek ne. Tërsa, kur flasim për neve sot, po flasim për shtresën e, e gjematët dhe trive, kërkuzve diturisë, duhet të keni ndërmjecuës gjithë së sjetër. Dhe kjo, kjo duhet të kthejt të kë referencat e sakta dhe referencat po themi legjitime që janë hoxhallar të cilët janë dëshmuar, hoxhallar të cilët janë domethënë është dëshmuar se uh, qëllimi i tyre është për cilë editoris, nuk është nuk janë nuk është karriera, nuk është dëshira, nuk është dënia, nuk janë e të tillët janë shumë elhamdulillah. Ë dhe edhe në qoftë se ata kanë po themi kanë ndonjë gabim caktuar, kjo nuk na nuk na e jep të drejtën e, e, përjashtimit të tyre ose e linçimit të tyre kështu me radhë. Përndryshe këtu duhet të ketë shumë frikë, ata të cilët thash çoftë kthejm tek kjo kthejm tek njëti qëllimi ata që lë ka pa të kanë jetën e pastër, padyshim se do të gjejnë tek xhollarët mjaftueshëm burime të trajtimeve, edhe të mësimeve, edhe të rëndëtimeve cilat do të u mjaftonin atyre. Edhe në këtë dynjë, por do të u mjaftonin edhe para Zotit. Mirë, po përjashtimi i tyre, rrëzimi i tyre, lëndimi i tyre, a sigurisht se kur gjë nuk bëhet më shumë pas po se u jap të drejtën atyre të dalin çesh. Mirë, po kjo besoni se do të ketë pasojë atë më në nesër kur dalin para Zotit. Për shkak se shumë alet është që ta ndjekësh një shembull, para prakt dhe kjo do të mjaftën ta ftan. Për ato syë dietar të kaluën, sidomos kur kanë djeg për shkak të dhëve të caktuara, ha, ë do të është lehtësim i madh. Është kaq se në një anëpëtetin e, e dietar për shkak të dhëve të caktuara, në çështet të caktuara të jurisprudencës, është treni, apo thon janë binar të neve na, duhet vetëm të ecim këtu. Nga se të tjerë do të vonë përgjësi për tu. Hamomorja e, e të drejtës, që ne të bëjmë binar të ri, beso që është një një avantur jashtëzakonisht e rrezikshme se na sill pasojë, sill të është si si më. No. Andaj, padyshim se dituria, duhet të kthehet tek referencat, referencat janë të bollshme sa alhamdulillah pe Zotit, mjafton që njeriu të jetë i sinqert, do të të gjej ato. E at ai cili e ka sinqeritetin dhe referencat e duara, padyshim se veprimet e tyre do të jenë do të jenë konform konform kësaj këtij burimi ose kësaj marrje. Ulë zotë në matjesh për blej Uh, ju uh, kjo është emisioni i 20 me radh në trajtimin e këtyre çështjeve uh, duke filluar nga fillimi i këtyre trajtimeve qëllimi ka qenë që të ofrojmë një model të kompletuar të një besimtari të mirë i cili uh, në nëse i ka ndjek me vëmendje të gjitha këto trajtime këto 20 trajtime këto 20 javë që ne kemi qenë së këto 20 uh, uh, 20 Leshaota ose 23 trajtime që ato kemi bazë bashku, unë mendoj dhe shpresoj dhe jam i bindur se do të do të ta nxjerrim një djalë të ri, një model të ri, një uh, një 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 besimtar i cili do të jetë pasyra më e mirë e pasurime të fes, i suksesshëm, i moralshëm, i përgjithshëm, besimtar i mirë i shpëtuar në këtë botë dhe i shpëtuar në botën në botën tjetër. Kjo është pra misionin 20, me kaqë do të dhëmë fund e, kësaj serie, duke shpërësu dhe duke lutë zotën fuqiplot, që trajtimet që të kemi batë të kanë të janë kënë të sinqirta. Ne pranoj zotëi dhe të kem pas dobi fillimisht ne që kemi trajtuar, e pas taj edhe ata të cilet në kanë dëgjuar. Sigurisht se ajo që kemi arrit të trajtujmë si duhet, ka qenë me begatin dhe dhurat e zotit, aty ku kemi gabuar, sigurisht është nga paftësia jonë dhe nga mangësit tona, e, të ndihmuar edhe nga shejtani, i cili është i gatshëm në pengimin e në pengimin ose në pengesat që nxjerr, i nxjerr besimtari. Këtë rast e i falenderoj gjithë ata që na kanë përcjell, na kanë dëgjuar dhe lutë Zotin e Madh që do të bën argument për neve e ju jo kundër neve ditën e gjykimit. Një falënderim të veçantë ua bëjmë stafit realizues të Pistivis, atyre të cilët nuk duken këto para kamerave, por të cilët e kryin punën më të madhe dhe punën e cila shpresojmë dhe lutsim Zotin e Madh të i shpërblej dhe të gjindet në përshorën e vejprav të mira. Dhe realisht atyre nuk u ban dam në qofë se nuk duken para kamerave, kur ata nuk i fshehen kamerës pra shikimit Allahot subhanu e tala, tek i cili shpresojmë edhe ne shpërblimin dhe marrjen e, e asaj për cilën mundohemi dhe për cilën përpikëm. Luzot të matë i mati, shpërblej ata dhe të shpërblej juve, shikus të ndëruar, cilët gjatë kësoj kohë keni qenë bashkë me ne, ne do të takohemi me lejnë e zotet pa tjetër në emisionet të tjera, në trajtimet të tjera, ndoshta në formatet të tjera, diri atëherë mos në harën nga lutjet dhe doatë juve të sinqerta, pse ju të nashkruani dhe të sugjeroni në ndonje trajtim ose ndonjë temë të veçantë ose të saktuar që juve u intereson dhe ju keni interes ta ndëgjoni ose ta bashkëbisedojmë dhe ta kemi në trajtime të përbashkëta. Ju zotën e madh që e, të na takoj në ditën kur dalim para Allahut subhanahu wa taala e atje pastaj të jem përgzim se këto fjalë kanë ndikuar tek ju dhe këto fjalë i kanë përmirësuar kuptimet e juve, e kanë përmirësuar jetën e juve, e kanë përmirësuar rrugtimin tonë për tek Allah subhanahu wa taala. الله جل شانه يرويت ان ابث تسنشرت نبث براكتيكو استا سايتلن اندجو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته